Se unë mendoj që është dhe qështje politike dhe qështje sovranitetit, sepse është valutë një shteti tjetër. Po, Dibran, unë mendoj që dinari është prezent më shumë një kësin veri, duke marë parasysh që një numër i madhë i komunave me shumë i sërë, për edhe në Klova, për edhe komuna tjetër si komuna e Dragoshit, dhe të të marë nga Republika Serbisë që paga pensioni sociale e gjërat e tjera. Pra, dinari është më shumë prezent në jugun e Kosovës, por gjithsesi edhe në veriun e vendit. Problemi i dinarit është problem, si çdo problem tjetër që ka ekzistuar në relacionin Kosovë-Serbi. Ju e dini që në këto 14 muaj ka pas zhvillime të ndryshme politike, pas çdo tensioni ose telashe për një shirë që caktum ka pas zgjidhje, si çdo duket edhe kësa i ka parapri një vendim një banke dhe të nga Serbia që ka funksionu në Kosovë para një muje, nëse zgaboj, kam lexuar në mediat këtu lokale që ka marrë vendim që të mbyllë filialet e veta, më pastaj është faqë dhe të në opinion edhe dhe të vendimi ose dhe të më kë mendimi i gjitha institucionet Kosovës që dinari ka qenë indaluar, por ka funksionu ose është fut në treg në mënyrë ilegale, dhe pse dhe të me ligjet në fuqi ka qenë indaluar. Dhe të problemi dinarit është problem politik, juridik, por edhe ekonomik, duke marë parasysh që ne nuk i dim sa është dhe kush kanë kjo shumë e parave. Thash edhe me herët për çdo vendim dhe të që është marë nga institucionet e Kosovës ka pasë reagimi tash e 14 mujës edhe me herët, pa dyshim që edhe për këtë vendim dhe të ka reagime, jenë të natyres politike, faktorit ndërkombëtar gjithmonë e ka të rolin dhe të ndërmjecus edhe mundoh që tjetë me spalje dhe t'i që të palit, pa dyshim që opinioni serb këtë një farforma është i lidhur me dinarin, sepse një kod gjatë dhe të ata jenë finansu dhe po vazhdojnë të finansuhen dhe të nga institucionet paralele të Serbisë të dhe kanë drojen që mos në një moment caktuar kjo e hyrë financiare që ata dhe të e shfrytëzojnë për mirëmbajtjen e familje të tyre mund të ndërprejet dhe mund të rizikoj eksistencën e tyre. Thjesht dhe të të mendoj që kjo dhe të është ngritë si tem në opinionin politik edhe nga faktorin ndërkombëtar që të gjendjet një mes, që nuk dyshoj që do të gjendjet një zgjidhje dhe të afatgjate për çështjen e dinarit, pa dyshim që po kanë negociuar do të edhe për këtë detaj do të ose për këtë çështje të rëndësishme, se unë mendoj që është çështje politike dhe çështje sovranitetit, sepse është valuta një shteti tjetër dhe si thash edhe më herët, edhe ekonomia jo formale, por edhe nga ona ligjore do të paraqet një problem do të edhe ekonomik edhe politik, por edhe juridik për shtetin tonë dhe besoj që do të gjendet një zgjidhje e cila do të jetë e pranueshme për palët e përfshira në proces.